Si rezultati i kontrolleve që po kryen me qëllim parandalimin dhe goditjen e rasteve të ndërtimit pa leje, veçanërisht në zonat turistike dhe ato urbane, shërbimet e komisariatit të policisë Shkodër në bashkëpunim me shërbimet e postës policisë Thedh, të mbështetura te informacioni i inteligjencës policore, evidentuan dy raste të paligjshmërie. Në vim të veprimit procedurale për këto raste, u referua matalit në prokurori ku filloi procedimin e gjendë lirë, përshtetësit të ML banues në Lezhë, pasi po ndërtonte 6 kabina prej druri që do përdoreshin për qëllime turistike në lumin e Shalës. Procedimi penal nisi edhe mbështetësit në KK dhe KK Vëllëzër, të dy banues në Shkodër, pasi po ndërtonin një objekt pa leje në të njëjtën zonë. Policia njofton se kontrollet dhe verifikimet për të parandaluar, konstatuar dhe goditur paligjshmëritë në fushën ndërtimeve vijojnë në gjithë territorin e qarkut. Materiat procedurali kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë, te jurisdiksioni përgjithshëm Shkodër për veprimet më të tëshme.